Koni luan futbol. Gol, gol, bërtiti Koni. Aja u mahnitshëm valveste flamurin e ekipit të saj. Diamantar sapo qelloi golin dhe atë pak para përfundimit të lojës. Koni është aq shumë krenare, me njerë vrapoj tek ai, dërsa mentori e ngriti lart dhe rrotulloi. Po, mentori nuk është i vetëm që mund të jap gola, këtë mund të bëj edhe Koni. Gjithë pas dite, mentori duhet të luaj me Koni në kopsht. Ai është e mahnitur nga loja dhe pa tjetër duhet të luaj në ekip. A ka kampion për të veçlit? Nëna dëshiron të di? Pa tjetër, u përgjigj mentori. Kemi edhe ligin e pampersave. Koni kundështoj, asaj më nuk i duhen pelenat. Gjinja qetson, aja du të luaj me juniorët. Të martën e arshme, mentore mori Konin me vete. Aje soli dresin dhe pantola të shkurta të klubit. Koni tërsisht e shqetsuar, shkon me mentore në fushin e futbolit. Mentore e një trenerin dhe i ka treguar për Konin. Dhe me thonë, aja është futbolist e re, tha treneri. Unë jam zotrier jënë, por të gjithë me njohin si Loni. Loni e njoftoj Konin me fëmijet e tjerë. Atër thire, vrapim për nderje, një rreth, rreth e për qark fushës. Të gjithë vrapojnë vetëm Koni jo. Mua më vjen zëtë, sot është shumë grotë. Loni u qesh. Muskujt e tu duen të nxehen. Pas vrapimet, bëjnë edhe disa ushtrime. Dhe me pas, të gjithë marrin nga një top futbolli. Tani ata duhet të luajnë me topin para, mbrapa dhe anash. Më pas, mësojnë se si të driblojnë. Vrapojnë edhe nga prapa dhe prekin topin, por pa i ikur anash. Kjo nuk është edhe ashe lehtë. Dhe më pas, më të vërtet luajnë me top. Më në fund Koni do të mund të luaj futbol edhe të qëllon golin. Madje nga fundi i trajnimit, ata më të vërtet luajnë futbol. Megjithatë, Koni me padurim për trajnimin e arshëm. Pas disa trajnimeve, Koni ra në përfundim se i duhet mbrojtëse të këmbëve. Këmbët e saj ishin me shenja, sepse Agoni në vend të topit disa herë jura këmbëve të Konit. Përveç kësaj, Koni kishte nevojë edhe për atletë futbolli. Babai tregoi se si quhen këto atlete, Kopaçka, por Koni si beson, sepse nëna e saj për vitin e ri bën ëmbëlsira me këtë emër. Në shtëpi e bëjnë brumin i cili nuk përngjan atleteve për futboll. Koni tani është tërsisht e infektuar me lojën e futbollit. Ai shuton çdo gjë që gjendet në rrugë. Në çdo minutë lirë ai luan futboll me shokët. Të shtunave Koni dhe e babai përcjellin lojë futbollistike. Pothuajse i din të gjithë emrat e futbollistëve, ndërsa nëna ja sqaron se çdo të thot offside. Koni asnjëherë nuk lëshon asnjë trajnim dhe mundohet që të marrë çdo top. Ajo madje din ta kudas topin me kokë dhe meq është më me shpejt se të tjerët, shpejt e shpejt e merr topin. Tani Loni do ta lejoj që në lojën e ardhshme të luajë në sulm. Koni është i lumtur. Por të martën mëngjes, Koni të dhëm të fyti, ndërsa pasdite kishte edhe temperaturë. Aja nuk guxon të shkojë në trajnim. Koni qan. Sigurisht se të shtunën aja nuk do të mund të luaj, por aja nuk do të atrasoj ekipin e saj. Koni si asnjëherë më parë pi shumë lëngje, që sa më shpejt të shërohet. Për fat të premten Koni u bë mirë dhe mund të shkojë në trajnim. Të shtunën gjatë tërë ditës aja ka ushtruar dhe shutuar ka goli. Erdhi dita e madhe. Filloi gara juniorëve. Nëna, babai dhe diamantar janë në publik dhe përkrajnë ekipin e Konit. Edhe për kundër kësaj, ata arrin të japin vetëm një gol, ndërsa ekipi kundështarve, dy gola në pjesën e partë të lojës. Gjatë pushimit, Loni mrolur të gjithve ju ep nga një lëngë portokale, mendon se të tjeret tani më janë të lodhur. Loja vazhdon, zona e merr topin dhe shuton. Gol! Bërtasin të gjithë të mahnitur, por loja nuk është nga fundi. Para përfundimit të lojës, ekipi kundështarve fut në lojë lojtar të ri. Pak para përfundimit të lojës, shuton gjuajtje të lirë dhe qëllon golin. Të gjithë gëzohen, ekipi i Konit është fitues. Ditën e nesërme, të gjithë mund të lexojnë për Konin në një gazetë. Në faqen sportive, shuton si profesioniste. Koni nga ekipi juniorëve, shkruante, tani Koni është ylli i futbollit.